Kjo është një gjë tjetër, por të sjellësh një mashtrim si rasti i projektit në Zagreb, kur në fakt është një dështim për të justifikuar dhe për ta konsideruar si një histori suksesi investimin në portën e Durrësit, është gjë krejt tjetër. Ato të parë jemi të mësuar. Jo, doja të kuptoje këtë që nuk bëhesh hajdut brenda një nate. Fillon vjedh njëherë një gozhd, pastaj dy gozhd, pastaj një thes, pastaj një libër, pastaj këto janë vjedhjet më të padëmshme që Rama bën. Cilat? Sonte ne do të flasim për vjedhjet. Këto fjalit, po. Nga këto fillon gjithçka, pandeshmëria dhe pasaktësia fillon nga këto dhe pastaj zgjerohet tek të tjerët. Tani problemi nuk është që ai nuk e di që po e bën këtë, ose ja thon të tjerët, ai nuk e verifikon, ose në një nxitim e sipër ku diu nga që mund të ketë dhe këshilltar të këqij se mund të ndodhi edhe kjo, i ka thënë dikush në Zagreb ndodhi kjo, ai e lëshon e tjerë e tjerë. Por unë nuk e besoj këtë, unë besoj tjetrën që Rama i mendon njerëzit si të pa shkolluar, si të pa ditur, gjë të cilën ai e thot sa herë që i jepet mundësia, siç konsideron opozitën bedela e të pa dhe siç thash të pa fe, të pa mend e tjerë e tjerë, në qendrimin e tij dhe ky popull është i pa shkolluar, një popull i cili mund të gënjehet nga mëngjesi deri në darkë, pa asnjë problem sepse nuk e di. Edhe po e diti dhe po ju zbuluaj, fusi një mëfal, po opozita e ka fajn që u mor ka shumë me këtë gënjeshtër dhe e kalojmë. Gjyshi im, të një me qëra rasti, nuk thoshte nga këto shprejet e mëdhaja, po më thoshte këtë që aji që të gënjen, që të kuptosh lidhjen, mund të bëj ç'të duash ti tjetër. Pra aji që të gënjen dhe të vjedh, dhe aji që të vjedh edhe të vret. Kështu që gjitha fillon nga një gënjeshtër. Nevoja e njerëzve autokrat që duan të mbajnë sa më gjatë pushtetin për të gënjur dihet gjatë historisë, ata përdorin gënjeshtra, manipulime, shtrëmbrime të së vërtetës dhe kur kapen nuk e kanë për problem fare, t'ju atribojnë ato ose një video të parë me shpejtësi ose këshilltarëve të tyre. Pra, ajo që duket e vogël zoti Peka është shumë e madhe sepse nga një gjë e vogël fillojnë dy gjëra, tre gjëra dhe pesë gjëra. Po deshe këtu të tregoj një histori të vogël, me që madhe fjallë. Dakord. Ekzistonte një familje varfër, një nën, e cila e lejonte djalin e saj her pas here të vithte tek kështu. Njëherë hurma tek komshiu, njëherë dardh tek gjitori tjetër, njëherë një vezë te pula e gjitorit tjetër dhe ky filloi njëherë një vezë, njëherë dy, njëherë 10 dhe në fund u bën një hajdut kaq i madh saqë e kapën. Imagjinohen që dikur hajdutët ju gjymtoheshin ose ju pritej koka dhe në fund nga që kishte bërë dhe një vjedhje me vrasje, sepse vjedhjet hajduti të vret, kur mendon se do kapet, ai të vret, të zhduk mafia për shkakun, vret dëshmitarët, saqë e dënuan me prerje koke. Dhe kur i thanë që cila është dëshira jote e fundit, ai i tha dua të më sillni nënën, ta takoj. Nënën që i toleronte këto vjedhje të vogla që tashun ty, të vezëve. Dhe erdhi nëna, ja plotësuan dëshirën dhe i thanë që tani urdhëron, në çfarë do t'i thuash? I thotë nuk dua t'i them asgjë, thotë po dua t'i puth gjuhën e saj. Gjelatët u habitën, megjithatë dëshira e fundit gjithmonë tradita është dëshira e fundit plotësohet. Kur nëna e nxori gjuhën që doja puthte i biri para se ta vrisin, ai e kafshoi atë dhe ja kputi. Të gjithu llaktarisë dhe i thanë çfarë bën? I tha sepse kjo gjuhë që më lejoi të vidhja një vezë, një dardh, një hurm nga komshin, dhe nuk më ndaloi kur ishte në momentet fillestare, më çoi deri këtu. Kështu që duket si gjëra të vogla, si gjëra të padëmshme këto që thua ti për fjalit, po këto dhe garantitë të tolerimit që një popull i tërë i bën një njeriu që e gënjen, e mashtron, e manipulon, i thot gjëra të pa vërteta, e vjedh ditën për diell, në fund pastaj të mos habitemi nëse na ndodhin edhe gjëra të tjera më të rënda nga këto. Do të thotë se darasi pyetja është konkrete, a e ka luksin Shqipëria të ngelet pa por?